Ai kalindur 2 javë më parë, dhe tash më po i angazhon të gjitha shqisat e ti në njojën e mjedisit të ti të ri, edhe pse gjithçka është ndryshe nga jeta në barkun e nënës e ti. Trojti pëlqen kur mamaja i flet, e mban në krah, e përqafon, e ndrën, e ushqen edhe kujdeset për të. Trojti duket fytyra e nënës e ti gjëja më interesante. Ai shikon mirë atë veçanërisht kur ajo është afër ti. Ai tashmë po përpiqet të qëndrojë i përqendruar te ajo kur ajo lëviz rreth ti. Edhe pse ai ende nuk mund ta mbajë kokën lart për një kohë të gjatë, atij intereson gjithçka rreth mjedisit të tij. Gishtat i mban shtrënguar me një grosht, i cili shpesh përfundon gojën e tij. Troja është shumë i lumtur se prindërit e tij e dëgjojnë dhe reagojnë ndaj nevojave të tij për të cilat ai informon ata zakonisht duke qarë. Mami dhe babi po mësojnë nga dalë se si ta kuptojnë kur Troj është i uritur, kur Pelena e lagur është qetësën ose i dhënë barku. Ata përpiqen ta ngushmojnë dhe qetësojnë me praninë e tyre, për qafimet dhe zërat e putë që i shpjegojnë ati se çfarë po bëjnë ata. Prindërit e ti e dinë se duke i bërë këto gjëra, ata po e stimulojnë drejt për drejt zhvillimin e ti të përgjithshëm dhe zhvillimin e trurit të ti. Troj flej qetë pranë prindërve të ti dhe bota është një vend i sigurt dhe miqësor pranë tyre.